Të ishin kronikat për këtë edicion informativ, do të kalojmë tani te klanmasedonia.mk dhe do të vazhdojmë me lajmet nga bota, si është zgjuar bota sot për të 2 maj. E dim që paralajmëruan protesta gjatë ditës së djeshme për 1 maj në Francë dhe ja çfarë ka ndodhur. Protestat e 1 maj në Francë, të paktën 108 polic u plagosën dhe 291 njerëz u arrestuan. Policia franceze ka hedhur gaz lotësielës dhe u përlesh me demonstruesit në Paris dhe qytetet tjera të hënën pasi sindikatat i shëndruan marshime tradicionale të ditës së punëtorve në demonstrata antiqeveritare kundër rritjes së moshës së pensionit. Të paktën 108 polic u plagosën dhe 291 persona u arrestuan në të gjithë Francën. Në Paris 25 polic u plagosën dhe 111 persona u arrestuan. Një oficer policie pësoi djegje të rënda në duar dhe fytyr pasi u godit nga një bombë me benzinë. Kështu ka kaluar dita e djeshme në Francë. Vazhdojmë tani, reforma më e madhe në një dekadë. Australia do të ndaloj vape pa recetë. Ajde. Qeveria australiane do të ndaloj importimin e produkteve vaping pa recetë, përfshirë ato që nuk përmbajnë nikotinë. Kjo shënon një nga masat më të rëndësishme të kontrollit të duhanit dhe vaping në Australi në një dekadë. Për të trajtuar vaping të rinjt, do të futen standardet minimale të cilësisë për shijen, duke përfshirë kufizimin e shijeve, ngjyrave dhe përbërësve të tjerë. Produktet vape do të kërkojnë paketim të ngjajshëm me farmaceutikën dhe përqendrime dhe vëllimet e lejuara të nikotinës do të reduktohen. Ministri i Shëndetësisë Mark Butler tha se industria e duhanit po përpiqej të krijonte një gjeneratë të re të varur nga nikotina përmes vaping dhe se ai ishte i vendosur të zhdukte këtë kërcënim të shëndetit publik. A do bleni vape, Djema? Nuk do bleni. Mendoj se Australia është doherë e para në bot nga gjitha shtetet që bën ndryshimet. Historia ka folur për këtë dhe moda arin në Australi më herët dhe stina arin më herët. Po, edhe unë jam, mendoj se vaping është një mënyrë tjetër e pirjes së duhanit dhe me siguri që është e dëmshme. Kalojmë te titulli tjetër, shumë evropian duan veprime për klimën, por më pak nëse ndryshon stilin e jetës së tyre, tregon sondazhi. Pra shumë evropian janë të alarmuar nga kriza klimatike dhe me dëshirë do të ndërmarrin hapa personal dhe do të mbështesin politikat e qeverisë për të ndihmuar në luftimin e saj, sugjeron një sondazh, por sa më shumë që një masë të ndryshojë stilin e tyre të jetës, aq më pak e mbështesin atë. Përgjigjet nga Britania e Madhe, Franca, Gjermania, Danimarka, Suedia, Spanja dhe Italia sugjeruan se shumë njerëz ishin të kënaqur me masat që nuk do të ndikonin shumë në mënyrën se si ata jetojnë, por hapat më të mëdhenj që mund të nevojiteshin ishin jo fort të preferuar. E kuptojmë se asnjë shqiptarët nuk na pëlqen të ndryshojmë mënyrën e jetesës për të përmirësuar ambientin jetësor. Dhe fundit, njerëzit në koma patën aktivitet të trurit si të vetëdijshëm ndërsa vdisnin, ka thënë një studim. Disa kujtojnë dritat e shëndritshme në fund të një tuneli, praninë e njerëzve të dashur e të tjerë. Tani shkencëtarët thonë se kanë kapur aktivitetin e trurit si të vetëdijshëm te pacientët që po vdisnin. Këto të dhëna po ofrojnë një uri të reja në procesin e vdekjes, si një përvojë e gjallë mund të shfaqet nga një tru jo funksional. Gjatë procesit të vdekjes është një paradoks neuroshkencor, ka thënë Jimo Borgin nga Universiteti i Michiganit, i cili drejtoi studimin. Mund të jetë duke aktivizuar vedijen e brendshme të fshet, duke nxjerr kujtime të së kaluarës, mund të jetë një mekanizëm i mbijetesës së trurit, nuk e dim, ka thënë shkencëtari, por që ka pasur aktivitet në trurin e njerëzve që kanë qenë në koma gjatë procesit të vdekjes. Është një mrekulli dhe jeta dhe vdekja si proces i gjithasaj. Ha, pritë se kishim ende të flasim. Këtu mbaruan lajme në pak minuta, por tani do të flasim për Met Gala. Ma kemi bërë gati videon të shohim se janë veshur yjet.